Bruno Shemsha është bërë i njohur për publikun gjatë kohës që ishte konkurent në emisionin e Dashurisë për Puthen. Ndër të tjerë ai pati edhe një histori të bukur dashurie me një nga vajzat që ishin konkurente në emision, Ana Gjini. Pak kohë pas ata dolën çift nga për Puthen, lidhja e tyre dashurisë mori fund. Dhe për një kohë të gjatë ata vazhduan të hidhin ndaj njëri tjetrit kunja në rrjetet sociale. Kështu Bruno qëndroi në vëmendjen e mediave rozë duke u njohur dhe pëlqyer gjërësisht nga publiku. Por së fundmi në një bisedë virtuale me ndjekësit, njëri prej tyre i ka kërkuar Brunos që të hyjë në Big Brother VIP. Ish konkurrenti ndunguroi të i përgjigjej ndjekësit, madje nuk e kurseu një thumb edhe për Olta Gixharin. Të lutem hyr në Big Brother VIP, jemi i miri, shkruan ndjekësi. Sidomos tani që termin manipulator ma ka grabitur Olta, do të ishte një dy luftim i ashpër, është shprehur Bruno.